10. Shpresoj të jeni mirë në këtë kohë pandemia. Dhe pikërisht në këtë kohë kam zgjedhur një autor të veçantë të letërsisë së rilindjes evropiane, Giovanni Boccaccio. Madje njërin prej nismetarëve të saj, i cili rënditet më një herë pas Dante Alighieri, edhe si kohë, edhe si cilësi. Qysh në fillim duhet ju sqaroj se këtë autor nuk e keni në librin e klasës së 10, edhe pse i takon kësaj periudhe. Prandaj kam vlerësuar se përderisa jemi te rilindja evropiane, nuk duhet të nashkalojmë njërin ndër autorët më të rëndësishëm të saj. Po ashtu, jo rastësisht si në titull e kam vend Dekameroni dhe pandemia, sepse kemi të bëjmë me njërin ndër veprat që edhe pse i takon periudhës së hershme letrare, trajton pandeminë e që në një situatë të tillë pandemike po përballemi edhe sot edhe ne. Le të jetë kjo një provë mësimi, por edhe një provë leximi për gjithë ne që tashmë nuk e dimë nëse jemi në fillim, gjysmën apo në kulmin e izolimit. Megjithatë, le ta shohim kontekstin historiografik të vërtetën që u bë letërsinë nga Boccaccio, pra nga autori në veprën Dekameroni që trajton pandeminë. Ta kujtojmë se si thonë historiografët për këtë pandemi, e cila ashtu si sot kishte pllakosur Italinë e shekullit 14. Sipas historiografisë letërare thuhet se në vitet 1346 dhe 1350 u përhap një sëmundje të mëshme në Evropë, në lindjen e mesme dhe në Afrikën e Veriut. Kështu në tetor të vitit 1347, në shumë anije tregtare që kishin ardhur në Itali nga deti i zi, njerëzit ose arrinin të vdekur ose të smurë rand me një sëmundje si thuhet misterioze. Ajo sëmundje u quajt murtaja zezë ose vdekja zezë. Sipas shkrimeve të kohës, në fshat sëmundja shuhi pas rreth 6 muajsh, kur që në qytete zgjaste më shumë. Ajo paksohej në dimër për i shfaqja i sërish në pranverë. Humbja ishte më e madhe se sa deri me tani që po flasim. Në Evropë, nga një popullsi me rreth 80 milion banor, mendohet të kenë vdekur 1/4 ose rreth 20 milion njerëz. Madje, siç thuhet edhe sot për Italinë, dhe në atë kohë më nuk ishte vend për varreza. Ndaj, Papa Klementi IV i detyrua të shenjtëroi ujërat e lumit rrëhon në Francë, në mënyrë që kufomat e hedhura në ujëra të konsideroheshin të varrosura sipas riteve të krishterë, pra riteve fetare. Kështu libri Dekameroni Boccaccios lidhet pikërisht me këtë pandemi. Në atë kohë Firenze u përfshin nga një sëmundje e tmeshme dhe disa të rinj për të shpëtuar prej saj vendosën të lënin qytetin dhe të shkonin larg në rrethinat e tij. Të rinin aty për një farë kohë dhe për të arkëtuar për të kaluar në një lloj izolimi, në një karantinë të improvisuar. Po ashtu sipas të dhënave nga historianët e letërsisë, Boccaccio kishte përjetuar këtë pandemi dhe Dekameroni u shkrua gjatë dhe pas kësaj periudhe dhe u mbarua diku rreth vitit 1353. Se si kalonin ditët në kohë pandemie 10 të rinj, do të mësojmë pas pak pasi ta lexojmë një fragment të Boccaccios për të parë se si e përshkruan pandeminë ose si që quan të ai murtaja vdekje prurëse. Kemi një fragment për epideminë, pra nga Dekameroni, dhe ky fragment është rrëfim objektiv i autorit, pra se të kaloi ai në rrëfenjet artistike si narrator, autor, pra për t'ja dhenë pastaj fjallën personajve, narratorve personajve, dhe ky tekst është përkthyer nga originalin nga Ali Hashorva, pra po fillojmë ta lexojmë tekstin. Them pra se 1348 vite kanë shkuar qysh prej kohës së mishërimit fritdhënës të të birit të Perëndis, pastaj ra murtaja vdekjeprurëse në Firencën madhështore, një nga më të bukura qytetit idealis. Shkakun e përhapjes së kësaj sëmundje ose duhet ta kërkojmë në ndikimin në trupov qellor, ose në zemërim në drejtë të Perëndis që ndofta ka dashur të na ndëshkoj për veprat tona të këqija. Kjo sëmundje ca vjet përpara ishte përhapur në anë të lindjes duke shkaktuar vdekje të panumtër në çdo vend. Pastaj duke kaluar pak nga pak nga një vend në tjetrin rriti gjeni Perëndim me pasoja të tmerrshme. Ktu thuajse në fillim të pranverës së vitit të sipërtërguar filluan të shfaqin rrjedhimet e saj të hidhura në mënyrë të tmerrshme dhe të qytetshme. Nuk vlejtën as urtësia, as masat e marra. Me kot, njerëz të posaçëm pastronin qytetin nga ndyrësit. Me kot u ndalua hyrja të smurëve në qytet. Me kot u dhanë këshilla të shumta për rujtjen e qytetit. Jo vetëm këto,
por nuk e ndihmon as lutit e shumta të përvojtura drejtuar Perëndis, jo njëherë, por kush e di sa herë prej besimtarve qoftë me anë procesione, shërite o prapëtare, qoftë në mënyra të tjera. Këtu kjo sëmundje u shfaq në fillim të pranverës në mënyrë të ndryshme nga ç'ishte shfaqur në lindje. Aty, të dalet e gjakut nga hundë e ishte një shenjtë që të rëgën të vdekin e sigur, ndërsa këtu në fillim të sëmundjes padalim, si bura dhe grave u shfashin ca gjumba të mëdhane për shalo ose në shqetula. Disa për të cila vishin sa një mol, e zakonshme, disa sa një vez, disa me të mëdha, disa me të vogla. Në pak kohë, e si për këto gjumba të mëdha që popli qunë të lunga për hapshën e tërë trupin, kjo sëmundje të mërshme nuk shfaqe i kurdëherë. Më të njëjtat simptome, ndonjëherë shfaqe dhe me njollat e zeza ose të zeshta, që u dilnin më të shumë dhe kur të mdha të ralla, kujt të vogla të dëndra në përlër, në kovrë dhe pastaj në tërë trupin, këto njolla si dhe lunga që thami ishin shenjat e vdekjes së ardhshme. Për të shuruar këtë smundje, nuk vlenin as këshillat e mjekve as barnat, kjo smundje ose ishte pashërushme prej natyre, ose mjeket me pazotësinë e tyre, përveç mjekve profesionist në atë kohë qenë edhe një numër i madh burrash e grash që ushtronin këtë mjeshtri pa ditur kur me parë se ç'është mjekësia. Nuk ishin në gjendje ta gjenin nga se rrite, le pastaj ta shëronin këtë smundje. Prandaj, ishin të pak ata që shëroshin dhe shumica, mund të them 3 ditë pas shenje të përmendura, pak me parë, a pak me pas, vdisnin dhe në të shumtën e herat pa pasur jetë as ndonjë simptom tjetër. Pra, kjo është një pjesë e fragmentit që është në hyrjet e Dekameronit, pra kur flet autori narrator për epidemin që kishte plakosur Italinë në shekullin 14. Kalojmë në problemin e zënafilës e Dekameronit, dhe si hapet Dekameroni u pa, po me gjithat, ti shëshojmë disa gjera tematike dhe strukturore tutje. Kështu, Dekameroni Bokacios hapet mes fondin e murtajes në Firenze, cila është ka këtë viktimat e shumë të asisë ta, duke quar në vdekje rrët 2/3 të popullësisë e Firenze, ta është poflasim vetëm për Firenze. Dekameroni kështu ka 10 protagonist, 7 vajza, 3 djem, të cilët përshka kë murtajes largon nga Firenze dhe vendosin një pronë largë qytetit. Të 10 protagonistet janë nga 18 deri në 28 vjeqë dhe qëndrojnë se bashku për 2 javë. Ata vetë organizohen gjatë kësaj periudhe, ndajnë punë, të rolet dhe detyrat. Çdo ditë, personazhi, mbreti ose mbretëresha e zgjedhur do ta udhëheqin grupin në mënyrë sa më të mençur që askush të mos mërzitet në këtë kohë epidemie, pra në karantinë në improvizuar. Gjatë këtyre 2 javëve të qëndrimit së bashku, të rinjt mblidhen në një lëndin dhe të dhjetit tregojnë nga një refren sipas temës që përcaktojnë nga mbreti ose mbretëresha ditës. Rëfenje të rëgosh në mënyrë të qiltër me lishmëri nga të rinj, që ja kishin friken, natyrisht murtajës, por asnjëherë fjales. Shohim aspektin strukturor, pra cilë është struktura e Dekameronit. Struktura e Dekameronit është simetrike, pra 10 personazhe, 10 rëfime në 10 ditë. Autori huazën subjektin nga vëllime anekdota shlatinën, nga rëfime popullore të skanën, nga fabluat franceze, pra cilat ishtë një loj fabula shëllegorike, moralen, prozë. Nga prozator të antiketetit rëmak mërë naturisht dhe rëfenje tjera, si dhe rëfime e pravan nga bota orientale. Kësisoj, Dekameroni ka struktur të dyfisht. Struktura parë është ajo kuadrit të rëfimit, kurse struktura dytë është ajo ditve të rëfimit. Në strukturën e kuadrit futë të rëfimi i vetë autorit narrator pa, i Bokacios së rrëth në dodhisë. Kurse në strukturën e ditëve të futen rrëfenit të rëguar nga 10 protagonistët, gjatë gjithë ditëve. Pra narrator është personazhe, për nga del, kësisoj edhe libri Dekameroni 10 ditë, pra Deka 10 ditë Dekameroni nga fjala greke. Protagonistët luajnë radhazi her rolin rëfysit, her atët e dëgjusit ose të publikut, ndërsa kry rëfysi ose kry narratori, pra autori që është në këtë rast, vendër lidhën e të gjitha rëfimeve, si që lexuam fragmentin me lartë atje. Autori drejtohet kryesisht, si pas ti citojmë damat të edukura, por që detyrohet të kalohen pjesën më të madhe të kohës të mbyllur në shtëpi të izoluar nga pandemia, ashtu si që pëndodhë dhe sot. Prandaj, qëlimi i tij ishte përveç të argëtohen të rinjt
dhe të shpëtojnë të rinj, po ashtu dhe të argëtohen ata që ishin të izoluar nga pandemia. Kalojmë te niveli tematik, pra te ana tematike dhe çfarë trajton Dekameroni dhe çfarë ka bosht kryesor. Temat e zgjedhura lidhen me përvojat e jetës, të gërshetura, siç u tha, me forma të ndryshme si anekdota dhe tregime morale argëtuese, por në përgjithësi që i lidhen me jetën normale, jo me pandeminë. Ato zgjidhen në përshtatje me situatën për të harruar pikërisht murtajën e zezë. Në rrëfim, çdo ditë caktohet një temë përgjithshme në përputhje me të cilat rrëfyesi zgjedh çfarë të tregojë. Kurse, rrëfimi i 10 lidhet temë lirë, siçoj rrëfenit janë të pasura me skena komike, por edhe me skena erotike, dhe nxjerrin me pa një zuarësi të plot, vese që merren si vërtyte, dhe plot vërtyte që mund të merren edhe si vese. Ajo që diskutua gjithmonë është tipologjia e romanit Dekameroni, sepse Dekameroni është quajtur një enciklopedi forma shtërgjimtare. Forma shtërgjimtare ishin forma thjeshta si anekdota, prralla, prallza, të cilat edhe fabljet franceze edhe tregime orientale, pra këto e bëjnë një enciklopedi forma shtërgjimtare ose narrative. Pra, sepse ka gëshetim të tregimeve të ndryshme, dhe në përgjithësi gjitha këto me fabula, me anekdota, me parabola, të cilat janë të gëshetuar dhe të inkorporuar në këtë roman, kanë një emërues të përbashkët rrëfimin. Situatat nga më befasuese të përbëjnë boshtën rrëfimit, të cilat siç janë shakat, mbimartesën, xhelozinë, dinakrinë dhe zuarsinë madje të gruas, e dete situatat e ato me karakter tragjik, aventuresk, përqeshës, madje dhe gazmor. Kësisoj, Dekameroni u bë modeli prozës italiane dhe Boccaccio nismetar i prozës së re. Së në fund të kësaj njësie, kam zgjedhur disa tituj për libra që trajtojnë epidemin. Dekameroni sot, në këtë kohë pandemie, rëndite si ndër librat më të lexuar për shkak të aktualitetit që e ruan. Por edhe librat e tjerë si që janë Murtaja Albert Camus trajtojnë temat e tila, pastaj Vrasit në rrugën morë nga Edgar Allan Poe, Dashurinë e kohrat e kolerës Gabriel Garcia Marquesit. Madje kemi dhe romanin e gjuhës shqipe si Jusuf Burgjovit si shënimet e Gjan Nikol Kazazit, të cilat kanë temë pandemin. Në fund, Detyrë Shtëpie ka menduar që ju të shkruani një rrëfim në formë ditari dhe të përshkruani momentet të izolimit nga pandemia, kuptohet nëse nuk e keni bezdi, duke krahasuar me atë që përshkroi Boccaccio dhe që lexuam si fragment në fillim të kësaj njësie. Miru dëgjofshim deri në njësinë e radhës.